Presidenti Ilir Meta ka depozituar sot padinë e dytë në gjykatën kushtetuese ku kërkon anulimin e vendimit të qeverisë që e kaloi teatrin kombëtar në pronësi të Bashkisë së Tiranës. Çështja e teatrit kombëtar ka shkuar sërish në gjykatën kushtetuese. Presidenti Ilir Meta ka paditur për herë të dytë qeverinë, e cila nëpërmjet një VKM-je ja kaloi teatrin kombëtar Bashkisë së Tiranës me synim shembjen e godinës ekzistuese dhe ndërtimit të një të reje. Argumentet e padisi parashtroi vetë kreu i shtetit në një konferencë për shtyp, ku ju përgjigj dhëmb për dhëmb edhe qëndrimit të kryeministrit, se pavarësisht kundërshtive, vendos shumica. Përpjekjet për shkatrimin e këtyre pasurive materiale apo jo materiale konsiderohen si shprehje vullnetit të një pakice që për çdo arsye nuk ka legjitimitet për të vendosur për çështje kaq madhore që paraqesin interes të lartë publik në nivel kombëtar. Presidenti kërkoi që qeveria dhe Bashkia e Tiranës të pezullojnë menjëherë planet për shembjen e godinës deri në shprehjen e gjykatës kushtetuese, por nëse një gjë e tillë nuk bëhet, ai dha edhe një parlamentim. Sa i takon do i karagjozi që kërkon të bëj prova force me presidentin apo nuk e di me këtë tjetër, duhet ta kenë qartë që presidenti sillet me përgjegjësi maksimale, mban shënim çdo gjë. Këto nuk janë çështje të cilat do të harrohen apo do të mund të amnistohen, sepse janë çështje të interesit kombëtar. Komuniteti artistëve ka paralajmëruar rezistencë kundër këtij vendimi të qeverisë, që pritet të shqyrtohet në mbledhjen e parë të Këshillit Bashkiak të Tiranës. Kreu i shtetit theksoi se do të jetë gjithmonë në mbrojtje të kushtetutës, duke ironizuar dhe vendimin e qeverisë. Që Europa nuk është thjesht euro, por në radhë parë është kulturë, është vizion, por është edhe identitet. Ne do të zhvillojmë tani një bisedë në lidhje të drejtë për drejtë me regjisorin dhe aktorin Romir Zalla. Përshëndetje Romir. Përshëndetje. Duke se çështja debati fort për teatrin kombëtar është rikthyer sërish në vëmendje për shkak ndoshta të pandemisë disi usbe, por vendim për javën e kaluar fundjava e kaluar ishte vendimi i qeverisë për t'i kaluar Bashkisë së Tiranës në pronësi teatrit kombëtar dhe sot lëvizja e presidentit Ilir Meta për ta çuar këtë vendim në gjykatën kushtetuese. Ju si do t'i komentonit? Shiko, unë jam herën e fundit që kam qenë në ekranin tuaj në studion e zonjës Silva Tare, e kam thënë dhe vazhdoj të mbetem të njëjtit qëndrim. Kam thënë dhe vazhdoj të them që problemi i ruajtjes dhe restaurimit dhe konservimit të vlerave të trashëgimisë kulturore që përmban godina e teatrit kombëtar është një problem kombëtar i cili nuk mund të zgjidhet dhe nuk mund të jetë nën përgjegjësinë e kryetarit të bashkisë. Ai nuk ka lidhje fare me këtë problem. Është problem kombëtar, nuk është problem lokal, nuk është problem komunal, nuk është problem metrash, trualli, pronësie, apo gjërash të tjera me cilat po përpiqet të zerohet ky problem dhe të zerohen 27 muaj e ca që po bëjmë duke qëndruar dhe duke rezistuar dhe duke bërë të qartë këtë problem. Sigurisht që me ngjarjet e fundit, me lëvizjet e fundit që po ndodhin, problemi po ndërlikohet gjithnjëherë më shumë, po është shtuar tensioni, stresi pa diskutim edhe meraku i madh se si kjo çështje po banalizohet dhe po degeneron në këtë pikë, ama është e sigurt kjo dhe nuk lëvizim nga ky qëndrim që teatri kombëtar duhet të qëndroj atje ku është. Këtu fillon dhe mbaron diskutimi, këtu fillon dhe mbaron gjithçka. Kthimi në pikën zero, nëse e doni një teatr të ri, apo si e doni, apo ta bëjmë këtu, apo e doni kaq vjet, apo diun, kjo është thjesht mënyrë për të fituar kohë dhe për të zeruar të gjithë qëndresën dhe rezistencën. Romir, për pos pjesës së identitetit kombëtar, vlerave që mbar teatri kombëtar, vetëm për ju si aktor regjisor, po për gjithë qytetarët shqiptare, keni menduar që godina është e vjetër dhe
është e nevojshme një restaurim, një ristrukturim i saj, një godinë e re? Shiko, ka një keq kuptim në duke banal, por të cilit po i fryhet fort dhe po ngatron opinionin publik. I shërben manipulimit të opinionit publik sistematikisht. Hidhet shpesh pyetja nëse është e nevojshme që Shqipëria të ketë një teatër të ri. Jo një, e kam thënë përsëri edhe këtë herë në fundit në studion e Ivatares. Jo një, po edhe dhjetra të tjerë, edhe i qindra të tjerë. Fakti që Shqipëria don të integrohet në komunitetin në Europë, e ketë detyrueshme nga konventat europiane që si kryeqytet i një shteti ti duhet kesh të paktën një teatr për 80.000 banor. Mendo tani për Tiranën se sa banor ka dhe se sa salla dhe teatrot duhet të ketë. Nuk është kjo pyetja. Ky është keqkuptimi i madh. Janë pyetur qytetarë, janë pyetur artistë, bëhen polle pafund, bëhen testime, hidhen sondazhe me një pyetje të gabuar. Doni apo s'doni teatr të ri? Jo. Pyetja që lidhet me këtë problem është duhet apo s'duhet të prishet godina e teatrit kombëtar dhe teatrit kombëtar eksperimental. Këtu njerëzit duhet të ndajen njëre mirë me opinionet e tyre. Pra duhet të ruhet godina në fjalë dhe mund të ndërtohen godina të tjera. Dhe sigurisht që përgjigja definitive është që godina aktuale e teatrit kombëtar, që kanë filluar ta quajnë rëndom tash edhe teatri i vjetër, po kjo nuk ka rëndësi. Do të qëndroj dhe duhet të qëndroj në këmp si një vlerë e shtuar e qytetit, e shtetit, e kombit e Shqipërisë, sepse është vendi ku kanë lindur të gjitha institucionet kulturore të këti vëndi. Dhe si e tjilë, ka vlera të paqëmuara, vlera të cilat i nëzjerë në pa dhe lufton për të mbrojtur Europa në antë organizmanet të sajtë, të cilat janë ofruar për ta restauruar dhe për ta rijetëzuar dhe për ta rikëthyar në shkëlqimin që i takon, dhe si e tjilë, problemi është kombëtar dhe është një gjë e cila nuk mund të diskutohet në nivele dhe rangje të tilla të ulta siç po tentohet javën e fundit. Nuk është çështje komunale, nuk është çështje e bashkisë, nuk është problem shëmbje një godine dhe ndërtimi një godine të re. Absolutisht, është një keqkuptim jashtëzakonisht i madh. Po. Ndërkaj gjatë kësaj periudhe, gjatë pandemisë, gjatë 2 muajve të fundit, keni qëndruar tek teatri, ju dhe aktorë të tjerë, ka vazhduar le të themi mbrojtja, protesta juaj, dhe si do të vijoj, çfarë do të bëni më tej? Shiko, pa diskutim që keni qëndruar, pa diskutim unë, të tjerë, kolegë dhe jo vetëm artistë, por edhe qytetarë të thjeshtë, arkitektë, pedagogë, gazetarë e kështu me radhë, kanë qëndruar dhe do të vazhdojmë të qëndrojmë. Dhe qëndresa, pa diskutim, është jo vetëm fizike, por mbi të gjitha është një qëndres e cila është e mirë organizuar në informimin e opinionit publik hap mbas hapi dhe po ashtu edhe i komunitetit europian dhe organizmave pransaj, si që është rasti i Europa Nostrës, e cila është e mirë informuar për çdo gjë që ndodh në lidhje me këtë problem. Për çdo deklarat dhe kundër deklarat që thuhet dhe për çdo tentativ për ta zhbërë, për ta prishur, për ta shëmbur, për ta shkatruar këtë vlerë kombëtare të kulturës dhe traditës në Shqipëri. Kështu që në këtë sens, qëndresa ka qënë, është dhe do të jetë, do të vazhdojmë të qëndrojmë dhe të thash jo vetëm fizikisht, por mbi të gjitha me një investim të jashtëzakonshëm për të sensibilizuar dhe për të informuar opinionin mbar kombëtar dhe ndërkombëtar. Mirë, faleminderit që ishit me ne në këtë intervistë drejt për drejt në Euro Albania dhe ju urojmë gjithë mirat. Faleminderit shumë.